Ambasadori i OSBE kërkoi falje për gjestin me gishtin e mesit, ish deputete së PD-s nuk i deli nati, isha aty. Si mund të bëj atë një ambasador për para zonjave? Vetëm pak minuta më parë, ambasadori i OSBE-s në Tiran, Benard Bokard, kërkoi falje publike për gishtin e mesit që ju tregoi protestuesve të Astirit. Pikërisht për të reagim të ambasadorit të OSBE-s e ka komentuar ish deputetja Partisë Demokratike Oriola Pampuri. Si pasaj, falja ambasadorit është e panevojshme. Unë isha mbrëm aty dhe një ambasador nuk duhet ta bënte një gest të tillë për zonjat që ishin aty. Nuk ka nevojë për falje kur ju bën një gest i tillë zonjave. Gesti ishte i tepërt, unë nuk e pash vet. Erdhën dy zonja dhe më treguan. Por thashë egzageruan. Por kur më treguan videon si një ambasador, çfarë do të ndodhte nëse një përfaqësues i jonit do të bënte një gjë të tillë? Do të ishte bërë një lajm botror.